E ju fal, ju shpërblet me një mitë mirë në pra gjami se këni nërështë të rejnë bukë. E moj me në gjamin e Pukes, gjamin e përpashme. Kodërs Hanit. Shkoj ishë në më babën, baba u falke, edhe baba mësej kë dua, edhe mi kam su, shumë dua, di, shumë dua, mi u lutë zotit, di, më konë puna me i thonë, i thamë, baba sa suhej? Baba suhej të Arif Lashi, i Lashi edhe të Pukes, shkoj në të gjamia me babën, ajk, mësej kë dua, mësej kë dhe mu dua. Jam gëzu pra gjamisja në rejsh qashmo. Edhe këna pas një besim të madhë të ilumi zëtë, po kur hini partia punë, se në vërhojshja, është duke i fenë, edhe nuk mund këna një nu, të është me fillimin e demokracisë, kam fillu me një nu, një në ishë në tinëza zëtë, në me partia në punës. Një në ishë në tinëza, tinëza një në ishë në. Kurse me partinë... Po diktation gratë. Po në diktation e në reportations komunistat. Prep me vetën e këna posë dhe problemet. Prep se prep. Edhe të eshti e falenderojmë Zotin se në të lirë më shku të gjamija më ufalë, se në feja më slimone. E falenderojmë Zotin se në ka dhonë mundësin. Sa vjeç e jeti? Unë jam 80 e nja. Ja që ushen? Po jam gjë. Ushëm, po shumë, në sefirë shqyurna, së në qyurna në sefirë, vetëm pas sefirë. Po sefirë ja se vëbë mu shumë e hamë e të njëta. Nuk mund, ishtë pipi kuj, edhe e bajnjet. E në bajnjet tham, po, e bajnjet tham, peni nëj dite në sodit, më dhëftë zoti, e sabër, prista bëjt djena kësham, pipi kuj edhe e... A, shumë bukër, a, sa bukër, Allah të pranu. A dina, a dina, a dina të doat. Duat e di, një loj, kullovë loj, hadë një loj, hësamet, helëm jolit, helëm jolet, helëm e këllu hukë dhe në atë. Bismillah, elhamdurillahi, rabillalemin, arrahman, arrahim, mali kjo mi din, jakën e vëdu, jakën e stekin, i din i sëratën, e stekin, i din i sëratën, lëdhin, antë alahin, garin, mardu, pive alahin, e velendali, nëmin. Bismillah, kulli dhe rabin nasi, velekin nasi, lajin nasi, dhe sharrës vasi, ha nasi, lëdhi, ju fisi, duri nasi, minel gjenet el nasi. Di prepe, prepe, po. O ti të më kohë, po baka dalë, o ti psa vire, sa vire. Po, po, edhe ja kam sot dhe gjemolit. Te është, ati se i kam thonë gjemolit, te është më mu, te është të mësë majarë. I kam thonë gjemolit, me më gjithë lepë të fletore, në tri këtëk, full huja, në ndoa, edhe kam fillu të mësohë. Doa. Për internetit. Për internetit. Dhe zotën që ku. Dhe zonë shumë mirë, ko po, po. Mirë. Lapsi fletore këna libra mjaftushëm. Po, po. Gjemali. Jo, më ka dhonë gjemali. Lapsi se asosteli. Lapsi edhe i shkruj, doa, kam fillu të shkruj. A i mon men për shamu printet tu, gjyshet një veçanë që janë kanë qu për iftar ma parë, ashtu për se firë ma para. Unë kish në babin, atëherë nuk kish në... Se nona ka nëmë të shumë. Nona më ka nëmë. U shumë të baba? Po, baba më ka nëmë. Imonë me në ato se fyret i ftarë, imonë me në. Edhe unë... Babin e kam posë, s'ka zove gjus huzje. Ka pa di prep duha më kënë ti ashtu, po del dikur vlea me full fërë. Po, po. Edhe se kesh të thonë ti. Jo, gjënët bukër e nëmë. Baba, baba, për gjithë së fërë, nuk kish në orë, kërë këmëj ke zili, napen. Në që i ke mu, Fatime, thake, he, ki me shku të zmajlazmoni, ki me shku të kaplani, te adloj mi u thirë, te pizjerja, shuhi për sëfër. Baba ishte shumë maraklimi, shu njerëzit për sëfër. Edhe më thake mu, Fatime, he, këne i konzi, që, unë të i këvra për tira është në gjamave, në gëzim. Ma ta por, këne i ke bëshër hoxha, thirë ke zoni një fëtër, delsh në një gjesh në se kish në përbom. Po, po, po. Hoxhe në të gjamis, delsh në përbohet bëshiljoshi. Imam të gjamija këtë dëhanit. Bëshiljoshi, thërë këtë zonin, përshdo aksham, përshdo iftëar. Edhe delsh në unë, o, bo, pini ujë, për të shkatë mama. Rruga parë se do të dalim për pukë, ose unë ose marremi, do të qëmë të gjamija, të ashtë i kosh mirë. Osha zotë, në vishë jam konë për jashtë, ose ka lejtë vurë i zipi, do të shikosh nga mërëna sa bukë. Nga mërëna. Inshallah vjen e falje e bëramit. Inshallah vjen e falje e bëramit se do të falim aty. Sarve për e bukër a bo. Ta i gjemoli tha nonë tha do të shkoj me ditë bashkë. E të rejmë tha për të ti tha se ki e nipë mërë. Ju mi presë, ju mi presë.